Miliția! Miliția! Iliri ku është? Iliri nuk është këto. Nuk është këto? Pse, çka ka bo Iliri që hit ju kështo? Kem plet arrest, ma arrestu Iliri. Oshtu rej persona zyrtar, oshtu po dame shtet. Nuk është e vërtet. Iliri nuk merët me njerës të shitën si puna juj. Ej, oj motër. Mos më thuj motër, oj shitën! A po hen mrena me thiri Ilirin, a që këta qunat hin kejt në prapsht e këthejnë këtë shpi. Mo, poshën, hunde. Djolem, atë zëtë morën, shtinë burg, e të mojnë pshelë se bopën ta. Qa bajnë pa ty? Qka me bojnë, onë? Qka me bojnë? Me ne i durë kërë qa? Mi këshyra ata qka po bojnë? Nga, nga, djolem. Ish këpusht, e këtë për dritores jashtë, ik, ik. Hajde, brate, kontrol, hajde, kontrol, brate. Hajde, kontrola, hajde, hajde, përzej, përzej. Ilir! Ilir Nalo! Ilir s'ki ku ik! Këta u ka dal! Ilir! Lule! A në funë në? Jo... Po e kanë gjujtë. Ani? Nuk di është gjolla e kanë vro. O, mjera, non! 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 Thank you.
ofru punën medaljën e vet me lyp. Qyshbe, qyshbe, nuk keni mujt një akcija me kabe, hej. Qera e shkon vet meje ti, nevojsa shkon vet. Hej, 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 ti nuk po jep në regjenje mua, ha? Një akcija nuk jeni gjendje me kry deri fund. Nevojsa, shkon i përgatitun. Edhe kishin pas armatim, edhe në menum që sigur tjertë, kolaj, po me to nuk mujtëm. Moraj, ka dhe tjera akuza. Ajo është njeri që po donë me destabilizuje Jugoslaviju. Bishtitina pe destabilizon një... Aj, lebe nevojsha, o, kapshtu qika, jajse. Bishtitina, ali, ka bo plages. Qysh nuk ka kapçaj me taku glavo, mos le pas pun me ti. Ta shomi tash ti kur shkon në akcija nevojsha. Ti sa më po vjen me mua dhe po shesh qysh po kryet akcija. Kush po është qajsh aty, bëtash? Me dit bërna i farë, ja, po graj, graj nevojsha, graj. Jo, ve nuk po du me ngut. Se... Jo dhe mos... Heq mos e nal, heq. O, qaq po din ti, kjo po mund me pa ku po shkon një lirë, po mund me dit diçka bre. Ko e din mërën kjo, unë po t'kallë dhe ishë njëri të ku ka kata... Dosta, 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 hajde. Hajde, ti po kallë dhe. Bigjo. Hajde me këtu. Të bëjë plakon dorën e të qysh mi, me vojta. Bigjo. Hajde. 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 Po, për tretë maj lajmë, për që asoj letra për betimi, ra heq. Për momentin nuk ka kur gjithë qashtu që që kemi marë, nuk ka diçka kështu të rejë. Po presëm e po shpesojmë, më smekon e vërtet, po nuk di. Qysh janë të shpi jamën për marë në lajtë, heq? Pa i mirë, që ndresa, nona, po mandi, qysh e baba nuk e dinende. Ajo është në bërgë e kemi qunë i letër në është ta në më spelëshojnë. Po du me besu bre që së është të vërtejtë kjo frapune. Sa e po këfilu me diçka, po kërset diçka burë, edhe po më vjen keqë. Pse ardhëm i folja dhe desene, po unë e ta kuptej mërzim për tretë. Muj më qua dhe me shku kena vak dhe i sa të zbora dhe të që kjo frapune, bile. Ja, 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 lëll, jeta du të me vazhdu. Aktiviteti edhe puna jonë që kemi njësë dhëtë me shku deri në fund. Kështu që... Na atë shkujmë tutje. Anja... Ka farë plani se dhe pëmjen keq me të vetë në qëtë situatë, po... A ka farë plani që shkena me vepru tash e tutja, a ju? Ka. Tash... Ka dalë dhëtë me njësë me i bëtë disa grupe. Po na jena grupë mëre. A mëse ki fjallën mi fellu dhe pak rajtë. Po, takimin e fundit të një shpallosa i detë që i pota. Ta është momenti me kalun vepër. Dutë me taku qdo shqiptar, se cili vend, shqiptar të pastër, që e kanë idealin për bashkimin e trojeve shqiptarë. Unë e Petret, ja ku më njësë me punu ka pak në qitë farë drejtimi, po vishë po më nëna sa ma shukate, ma në hejshin që mësë më përhopë fërë. I ku më qudë njerës në vendet ndryshme, edhe me pasit atën që shpo është për ingat ato.
kanë më napru dhe kanë më marrë shënime emën edhe mbi emën. Edhe a di qa unë i plësi unë i për neve, kena shumë njerëz në diasporë atje. Edhe me mundësi, thasht që mujnë mja bona i qysh me ngrit fara dje lokale, vitë sa më nashku dhe pak zoni, qa përta mërmen? Shumë mirë ke po. Kështu edhe ma mirë është përndojmë lojme për kërkesa të në gjithë populore për bashkim, kuptohet. E tash mi ke qëto që pithute, me pas mujtë edhe me organizu demonstrata pak atje. Ashtu dohet. Me besa besë, kemi me ushtrinë gjitha vendet ku ka shqiptarë. Si nga aspekti organizativ, ashtu edhe nga aspekti ndikimit në gjithë popullsinë shqiptare. Petret, me krej qëto sanë që pëj thu, edhe qëtë misjanë që e këna njësë, po të aja besën e burrit, që ka manajt besnik deri në frymën tem të fundit. Na do t'jemi fryma e lirisë. Fryma e lirisë? Bukur po t'inglon fryma e lirisë, ha? Fryma e lirisë. O, Mizo, ku po ki shpia? Aha, ecë dhe pak e t'kallëzoj. Ku i ti një bret jem? Ma mirë mos me dit hica. A i një të këtu muhit, ha? O, kë nuk është të e dit ku ka i pëc. Ne i se bof shi haj bret jem se diçka nuk jo mirë, pleshnia, ty i bës po di se qka. O, baci! Ku kea, ku po shkona? Po dal me e qështu ka herë, shpesh dal, po... Shnejeta s'o ka mdo. Aha, a... Mos e ke pa një djal? Tybe... Do t'jem i posh, po... Qështu këtaj? Belqo, normal antip. Nuk e di që ka pas vesh, apo di ti? Desha. O, je, bem ti. O, Miqo! A ke pa nëj djallë kësajde? E kom pa një djallë të hinë malë sa muj nga i ke ty dhe nuk ti ta shka pa. Aha, a ka cila pjesë? Që aty ku murt mu ju ish pak bo lërgë. A, që, a po shë, qështu po kryu që e puna, a ta shë e kina vegzën? Ish pak në bojshë, që ki zosh në më do ki njofshë. Migjo, nga mretëm katën, cilë është shpia jote? Maja, pak ma nej, që atje është, një dyrët e mija. Migjo, apo ka nëj lëvizje kësajde, nëj shera, nëj telashe? O, marë djallë, po këtu sheri nuk nalët kur, pra. A, Kallop shmirë! Bo fshere djemë! Po vini mi pika i kafe! S'po kina sa ta vaktin! Fala! Bob,
A, më qika janë. Mos kënë që ata më kerë. Bob, atë morën pytja. Kush, bre? Milicia. I shola, s'ju ke kalzu për Ilirin. Pse qka bo me Ilirin? Fonë më i mës ma përzi se që më ka të marrë vesh? Kur të morën milicia, ti me ta irë dhe. Po, keshkesh bre qika jeme. Ku me ditë sa arjo me cka i udhe. Erdhen do t'jem me muren, dikur u këfjela, po keshkesh. Po pse bre bo, po del kur si e mirë? Pa i s'po më rjetë bre qika jeme. Ku është Iliri? Liren, Bob. Nevojsham. Iliri nuk është atë. Së është bodalë më këthy. Nuk mund është me gjedi shpikur hiq. A ku po din t'jive? Ku pe din. Unë e po i vetë. Hin ta majt. Na me një ushtri hinëm edhe nuk mujtë me po kur gjanë e bojshë. A, vi shqiptari. A, shqiptari jem, qka jem, qëta, s'ki fajt, qështu t'jem na? Ate po dalim, anena, të Zabeli. Nuk po ka kam ik. O, ne bojshë, a jetu e di që pikrajt nuk jam të mujtë, vla. Nuk mujën e mardhë me i plak gëst me ardhë në aksion. S'pa i gare ne bojshë. Qëta bre, tash edhe ti po tutësha? Jo mre nuk po tuta, po nuk mujë. Nuk mujë që shtot me ardhë. Hajde, hajde. Hajde, mosëm levet. Hajde. Kume hi, more, kume hi, kume hi, ne bojsha, kume hi, o ne plagost. Unë po mendoj që nesra me shku të vjolca, të sekretareshja edhe me marë pushim. Me marë pushim mjekësor me bojsha. Bolovanje jo. Bash tash, kur po vynë mu punt, luk, po jonë ti po li bolovanje. Ne, edhe, pse bre nuk e kalcu që ka konë baba i ti? Baba i ti, po qka po të vynë baba i ti? Hajde, ne bojsha, qka po të vynë baba i ti me marë? Ka ko bre qa po vynë? Kur po merë babën e ti, Ilir po vjen vetë të një po dorëzon. A, nuk e pas në menu këta në bojsha. Po, palume nuk e dita që ke baba i ti. Ma vonë e kuptova në bojsha. Zvinit, ha? Pa jebem të sunëse. A qoja dhe borë për sot, ha? A, mu lecu, bret, dhe ma qojnë. Ta herpohë t'i herë se mu do kryta. Vallohi, gjak libre këtë. Josef, a nuk e luta së da? Lebre që ti jala ile. Leze vallohi mall me qitë gujnë për ti bekim. Ja, vallohi mire. Veç mos me qitë gujnë hiq me njëherë kretë katuni ka me murvesh. E mo, yeah. Edhe bëll ju më nu. Bëll bre ju më nu e kumë prunë qaj të ure se unë vikë gjina. Po që fartë. O shef, o djali jem. Qa dhe? Jo, thash, një djallë u konë sot në qajtore, e kish një autobus me shqit, e tha, a është interesu mëse pa me bdi. Pu, më qyshja? Ku shkaj? Zdi se një ufta, veç që tha që vjen apet. Aha! Po, pëse, bre, gjithyre e mbre nuk jam e a zhendin, e me ditë kush është, ha? Pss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 
zguj për birin. Hajt për se bëmët minje se më ke lullë me këtë pi, pi, pi. A si e minje në qka? Ju, nuk jam mirë. Ka dal i farë të lashe. Po ti, farë marbush ka mojnë me të një mu. Edhe qëre, ta unë kem të lashe. Veç burri du të me ka burri, mas më dërzu ka lajtë. Pa qëfar burri bre pashtë zëjtë, se shpirtin a ka lullë, a? Nga këni, o po t'ka të zëj, se t'kam shoq për kërkrije. Amo, amo në t'a kam, më se balat me kërkan. Pasha zotën, ti edhe a i nen, kërkush tjetër. He? Nga këni, un ka letra për ushtri. Le, bre burra, më së shagaret. Qërë le edhe pak plaku të nishko. Haj! O, pasha zotën për me kam, që? Ani mëre, shka, shka ku me të bo? Që shka, pa shka. Po nuk kam vakt, Hasan, nuk kam vakt, ej, 2 vjet asjer. A di të zahupion? Po, nuk pidi, nuk pidi qysh mja bo, qka me bo, mas me shku heqa, heq mis me shku.
Me ty po foli, ej! O, për ty jam të umenu. Që? Nga, se për ty kesh të umenu. A ti shka na ka bon vaki në katon të unin. Ha? Atë gishtin kryesur që e ngrej komzen e pushkës. Po? E ka këput me drapën. Qkrap, edhe i theshin rëshdi cubi. E ty vish me të thonë, se ftuci. Haj, po e vallohi, une veç kryt në këput shak. Po, që? A di qka bon? Niko kënej. Bon në shordar. Kishës ni. A? Qishtu a. Edhe jepi zonit shë. Aha. Bema isha jo djoj! Po në mirë. Që me ne po të vinë? O që kërë ka mo ajvan? Që? Jo, jo, shtu mos duj. A, shtu rëk bon. Aaaa, ta shpedi, ta shpedi se parëj, parëj që njën, po. Na hënën bigori hak. Pa pritë pa kujtu. Edhe nuk e di bre, na kur kërkujt këtë si kena bo, veç ka na kam bo këtë. E marrë me manë, qka ka mujt me bo. E pash, tu rej me një djallë. Qyt që anë, pa i fmi nuk kam mërë më rej ma. Besoj se, ku me ditë mi papa ndryshi nuk më kisharë ma keqë se kur e pashtë të urejë me ta. Nuk ma mërmenja që Iliri ka ardhe në këtë situatë. As mu me më pakalzu dikush. Nuk e kisha besu për e pashtë me sytë e minjë. Kur e rëzaj pej Filispici e i mshajke sa mojke. Na paska shtim velja i tjallë. I shala nuk është qaj që po menaj. Që shudo ka i djali tjetër? Po ty be vreta, po një farë sataniki, i ri i shkon. E, a i vete pse ishin re? Po, e veta. Më tha është djali ati shpiunit që ne ka marrë tokat. Po për dhe mërë aj, djali kujnë ashtë, ashtë të shpiunit e kujnë ashtë. Ta shpedi une pse na kanë hi milicia më nëna. Pse brebi? Po djali shpiunit brebob? Djali Alis, a kërkush në gudzon me pas pun me ta? E kjo vloj em, kjo trime, u që e ka re. Qetash, a i nga ka pru milicin të dera? Jo, bra, e tash e mas, kebe pas pun nga me ta. Leje me që kaq, s'ki qa përzin mo më shumë. Ti mos më kalzo që ka me bo, një djali komune. Nuk e leo kush me ma vra ato. Bob, veç ta gjemi lirën, kjo është kryesorja. Dal, unë e lypi, ka është e ka sështë. Edhe unë po vi me ty, Bob. Jo, jo, ti rri me njonën shpi. Jo, mos ma boj gollin mu, le djetë qika me ty, se përna jetë të diku në që me bona. Ama që atal ti, po të thamë. Nuk e kam. Ama po të thamë. Ju, në ashin milicia mos e qelë një derën. Une po dalë pi lypi i liri, në gjetë shavi për para këqyri që shopuna, eshte i mrema. I sholla e gjallë, gjallë. Gjallë, mari, gjallë. Për nuk është ai burë që dërzorët para milicije, bra. Sali, tjornin e kinë plagostë. Mua, bra?
kom lëllë, këtu i kom shru diso pika që kemi me i bon. Pas i triformohemi e trigrupohemi. Po ti tërgoj edhe ty në rrasë se mu ndodhë diçka, ti din edhe vazhdo në tutja, po kuptonë. Se ne kemi me formu në i program. Mas pare, ty kush dhe hajqë nuk kam ndodhë. Mos e harro misionin që e kena nisë. Edhe, qëfar programe, që ka me posa të? Mirë. Gjithë shka du të mu përpilu mirë. Du të mu marrë, do me thonë, mendime edhe për njerëzve kompetente, kuptonë. Po, të kalëzoj kur t'i verani. Për shembull, tu e kemi të në një, programi frymës i lirisë të botohet në disa gjuhë, gjuhën shqipe, frëngë, gjermane dhe kroate. Shumë mirë. Në dy, të formohet një sektor ushtarak ose gueril në kuadër të organizatës. Po. Në tre, me ushtri edhe në diaspor, programi organizatës sonë të mblidhen shumë ma të hollave për sigurimin e armëve dhe pajisjeve ushtarake dhe teknike mirë për propagandë. Këto, vëq, e kena njësë me bërë, që është tash për atje në diaspor? Tash, po vjen të më bërë ma qartë. Këtu i kam edhe disa shënime tjera. Hajde lut, hajde! E luta! Pa mujte! Qa ka mërë që po bërter? O, a shordhu, me atë nëjciti të bërti. Që, a bashkë krejt e shordhua? Që krejt? Qa dhe bre Hasan, mu gofrua një diqka! Po lut, a shordhu, me atë nëjciti të bërti. E që shke puna që shordhu bashkë për i herë krejt kështo? Po, për një herë. Ka pravu me qit me pushk, dingau! Ja ka shorru të ponën e veshit. Gjënabre, i ri. O, vallohi, po më vje keqë, bre. Jo, po bo një laf, se nuk po ju një. Biri me qit vesh, haj, zot, tej, vesh, ushtim po kam, se më s'po një, hish. Ti lu që shje? Mirë, mirë, ti që shje? Që, mërë mërë për veti, pse mi s'me marë, po ti i rije? O, e mirë është edhe kjo mirë. O, djoj, bina dhe kaj qaj, bre! E sa qaja e kipi dhe i tash, o, djoj, jem. Dhe ty, qysh dhe? A përshë sa mirë po njim ty. O, hajde, pa ca dem, hajde. Qyt, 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 qyt. O, a më ndode, hej! A mujte, o, djoj, a mujte? Qe mirësi. Basja dhe ma mujte. Shëm, shëm ka dole. Qka jeni bërdem, a jeni mirë? Mirë, je mirë, po ti që shi? Po mirë jem, na, mirë. Po qka dule kësaj, do pa ca dem? Se ko që gjamoti se kon që dule? Po i nuk po mbjen me ra kësaj dhe, o, sef. Po, erdha me pini qaj, edhe mund zhe pak. A po, a, qyt, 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 cu! Mulle, mulle bële qaj bocit, mulle, mulle, mulle! Ma po ti, po nishe mirë. Rej bre mas fal, po që shini a një mira, a një rahata? Mirë jemi, shnosht jemi, rahat jemi. E një me, baci adem, a ju hinë në milicia pro ma? Rej mare mas fal, këshori punktua. Këshori, ja. E me bo me t'kallzu, qka t'hin gjep ty? Ha, gje. Edhe në dirsh, a munëm një monaj sa?
Jo përbat se adem veç e pota sa mi bo derë. Se jo valoj, me të një mu nuk muaj kur gjumë. A di që është kështë mujtë me më një mu muaj. Edhe jo veç mu, po tonëve. Me më shëllë këtë farla pa që kemi i këqyrë punë tua. E, bashë mirithe. Që është është lutë, kur nuk i vënë është gujtë fra. Ba që adem o buri furtë, kretë jetën e ka shku në për uta. Tu pleçnu e tu da drejtësi. E ti o bone, mi a bojt gajlet. Pin latë zona. Qe? Po kalzoni mare njerit. Kalzoni se kjo nuk pidi ka për atë punën e... O, bëll bremon, nuk merë vesh. Bëll mare qëri pun tua. Ani, ani, unë e përshkoj. Dhe që mëse leni njerin vjerën. E mëse leni masanin e me i rohë krejs kjo farë punën. Mare s'kim që mi kalzona, po merë vesh a ju. Qe? Ani, ani. Vesh dine se kini mi morë vesh shumë shpejt. Qeq. Eu bre pasate, bre. Qeq aj. Më një ua, në i rëtër. Shola se rehin ademin burg, se kris ljubë të masani. Jo, Brenon, s'ma më rëmenja që që i ndurë në babën. Atyne nuk uzihet besë. Shërën e madhe kanë ata. E më qikë që u bo me Petritin. U dollë nara, non. Po punën diçka, vjen që tash. Diçka po më shefni për me i. Jo, Brenon, nuk po më shefën kur qo. Aj, sërën të mira nuk njën, se me kona i lajmi keq, fill ish njëri non. E, zemën e nonës. E njën si për të mirë, si për të keq. Të keqen ma shumë. E kje që nuk po t'lejke rahat. Nga më non. Po du me t'kallzu, ama nësë nuk bësh marak. Betimi shpak smut. E Petriti shkoj me po qka ko. Mos ka dek djallis po m'kallzoni? Jo, non. Nuk ka dek qa kjo fjoll. Po shmo m'kallzon. N'kof që ma ki hatërin, pik lotis ka me qitë. O, djali nanës, të rritat bona burë. Qova ushtarë për mu bo matrim e maj mirë. Non, a me hebe fjallin që nuk i me qip pik ljoti. Nuk po moj është pi, shpirti mu ka tonë qysë, qka më duhet jetë. E bukuri, apo më një shkun? Buk i më refë së më fëll? A për largo është për jo burrit? Këtar, këtar buk. Halti, dhe dhe më thërshë vetë, më orë me pika më vetë, ashtë a për largo është? He, bu dollë isha kanone, se ty helëm ishdo është me të qitë.
A ne, ne, hajtë se më s'ki gale më nuk ve. Ashtu kështë e gjela me t'kallzu. Ua, e pse? Se e më feju. A dhe hajgore gjitër e boa? Që dy javë nuk je konë edhe po pratone me t'fure para. S'ko mujve buke, e kom pas dhe t'telashe me dhe djemë si në të mlarë atë kërqysh. E, si e më dalë fërt. Kush është e feju nga ju të gëndë? E di që s'ki më besu, po bo bajsoj e ka jemë në demë. Qëndrisa, qëndrisa e fejumja jute. Për nja? Bashkë këna mësën shkull. Në kur qënja ti edhe unë e panja? Ju, s'ma mërmanja qënja ti. E mërgenc, kumajte me që mërë mu. Oloj buki, boba më ka feju e së më ka vetë heq, se unë i kom thonë për ty, po s'de keme ni. Vica ti kalzoj bobës, ka me dojnë problem. Ja bre buki ty, bevesh të lashe për qeni. Hajt, hajt ik prej aborit, mës isha syt, se edhe ashtu syt e pisit i ki. Anani buki, vesh erda me t'kaldu që mës moj me t'mo. Ik, ik mës shë baba. Gjani keq. Sef, falem nërës për qaj, tu rrit nëjra, e mu më duhet me shku. Pajt pa që bo mirë për bacë, po, rrim bacë adem, rrim se vallohi, po knaqëm të bo ma vetë. Kisha najt po, qaj fardanalli me të zima boni këta qaj. Psss, një për bacë adem, shka po mirë është me ta. Një me... Mos dini mos i ka bova ki i Petrit, ndaj sene s'po m'kazoni. Jo, më qfar, jo, më bot jam, ty bendim gjona për këtë farë pune. Ja, më qfar, që që që. Me pas bova ki, ndaj sen, ish morë vërë se ka të unë i vogë, ndaj pasare. Po, valoj, po ty. More, qka do që ka bova ki, ju mësu unë. Qashtë? Veç në tjetë punë me faqet barë. E, mu me më dhonë leje se po eqë. O, u dha mërë të këftë, botë si jam. E ngëm, mos t'u i kesh. Allah, hile, hajde apet, se vallohi, na kem qef me një të frullë. Ja, qështë, ja. Vibre sef, po s'pom qetë edhe punë në qatë shpetë. Edi, edi, hajde botë si jam. Hajde me di. Hajde u dha mërë. Hajde, kërë. Hajde, hajde, Alimirë. O, botë si jam, një letër ju ka orë. Hajt, bëc, se koka e mshil, koka e mshil, të shpija qil, bëc, se tybe janë as i brejku në këtë. Mas mirë, pjallon Petritit. Jebja djallit, se janë as i brejku në këtë. Hajt me ditë mirë. Hajde, bëc, ja, hajde u lamor. Tu në gjatë jetë a osali, që ka qitë i kësajtë? Tu në gjatë jetë a demë. Thuj që ka ki se shkam ka qitë dihet. Ka bo punë në vakina i sana? Paj, ka njerë edhe bërë në vaki, njerë zjemi. Gjalli më ka hupë e nuk përmuj e gjoj kërkun. Po a, këqyrë mos është me Petritin temë se ata nuk takuën arshqyqare. Jo, jo, a demë. Milicia ma këshin parathu shpinë. Tjali o ikë, po ishin këtë gjujtë me zveti, e ma kanë plaguë.
s'ka dash më jura ndurë o ik. Po më vika keq o sali, po qka me bon? Pa i të unë për dit hin. Po bre bur, po, se e nërë nuk po kom dert, po fështirë mi përbi se ma kanë plagu. E nështa, mos ka vdek ty në maleve, nuk mu e gjojnë e hajnë e gërsina. Jo bre sali, mos me në keq Allahile. Pa i me pas ymrin, kthehet, mos u bëmara. Lumë goja, po din në herë marë burri dheut. Mdoket, me ty i kemi da ullët njerë. Aj guha është prej mishi. Edhe na bukur do vjet i kemë bo, po gabojmë ka i herë. A ma zërë është me të zonë o da burrau, a lisi për funi. Ngo kënej, Sali. Me të zonë lisi, e me pasë ymrin, vrahësh, po shnushësh. Me bo me të zonë o da burrave. Ku qesh nër burra, të shkon ftyra e ma kur nuk shnushësh. Fjallën duhet me mërty para se me qitë sali. Hajde me ditë mirë se unë e eca. Masi e kisos, me shku shko. Shko uës e mosin asmi uës në uës e nuk mujnë nëzërë kushmo. Kje pjohon? E, bre, qika e me bo shajrë. Ja dirani ti. E, e. E, dur t'lumë që. A kje kusha, kusha? Jo, bre, kërkush. Po, po, ku ka kondi kush. E, kush është do? A i genë që, djali Alice. Po, i bashkë minje, bre, qika e me këzu e bobën. Ju e dani njoni tjetën, edhe ngoj shka batet, boba. Veq a ki qeft, edhe kanë senet minja, ngoj bobën. Vëllohit, fejënet, marton, boba, qysht kish qeft si pas adetit. Me sula, me tupona, me altia, me krejt. Ko bobën ti. Vëllohit, bobë. Ndoga, te ki veç për mhik qafash. E pse vre qika e me kupi gjong të menime, adin më sot dën boba ty. Edhe mos harë, je rritash, do shme shku nusën, dirë të ujë. Ju bre bob se ka vakt, unë e vetë të zhjithi djallin që e du. Ju mos më përzini. Qërë, qërë. Ja, për me zhjith vetë kullë këtu dikush. E ka tash këtu fjallë këtu, ju një herë ketë për një një tjithën, e një dalë, e një poë. Tash shkenë të fjallë këtu. Edhe qika e më nusë ta kumë gjithë genëzin, bilin tash me ditë. Për genëzin e familje tina, huu, vën isha kujtua heqa. Valla, nuk o gjau prej tina, bob. Valla, zi gjau, je ka ma pështilë të krej. Hera nej, herë kënej. E nona jote, a din këtë farpune? Ku ka me ditë, bob? Kurën, shpi nuk rën, vesh në përkojshi. Krejt mund të shpi, son jam të i ky. A, valla, hej për aty bëllë mingre ki. A po kujtës si se dija, jam të e po une. Edhe, valla, mu ka mush menja. Palë shu krejt, ty bene e kisha njën, po tash... Plesh një dhe kishin halki, zbon, se peshone. Vesh ko me nej me falë me filxan dur. Kush e bon ashtu? Fërca, fërca heran e jenë knej, për ngë, shkë bët të boba. Pak që dërë, që të mushët menja, shkë ju në flasë të alija dhe herë. O bab, a ju fi ju? Pobre, e pat lafe dhe alija, a thaj najsen? Qatë u lafe dhe mu, mi tha. Pasha zotën, ato më mosh një mene e jënë të imshti me zërë, me shku me morë pushkën e me mbrojt nderin e ftyrën e familjes. Jo, bre bab, le, le se prej zotët ju vjena atyne. Jo, vëllohi, s'pi alon zotit hiq, po pa e qi dejtë s'ka e tybën e alon.
Petrit. Folëm. A folëm e dikan për me lëshu babën tanë. Po, nana, kom qunë i letë dhe besoj që i lëshojnë, i lëshojnë. Va, a to mëra e dinë baba? Nuk besoj që e dinë. Në kam shumë pështirë, nuk di edhe qësh do t'ja bëj. Një ope di që zemra kam lëshojnë. Farte ka do shpetimin. Jo, nuk e lëshojnë, jo. Se baba jo ka hjek shumë. Me e vlatës në kara. Po s'pa s'ka njëri që me bo. S'kan pas që me bo asa ta para njëve. Që janë provu. Po më duke tërë baba. Hajde, baba, hajde. Bab, a më hirë dhe? Ka dalë. Po s'ka një bre, po nuk jëmë ka në luft. A më hirë dhe, baba. Ka dalë. A më i erdhe ti njëri. Ka dalë erdhe. Hajde, Bob, hajde. Bob, a më i erdhe? Po, bre, djallë jam i erdhe. Këmë thamë nësë bani marak se unë jë mësu me këto punë. Bob, a ta shtroj do bokë. Në shëske hangër kur gjoja jemi të ndë. Jo që ka jem jo. Jo se ka herë dhe unë olën qajtore të sefës që tu. Edhe piva i qaj, edhe unë zeva pak. E që ka kini kështu, që e një vranë kështu. Mos ka bona i sen vaki punë. Bob, a doli pak jashtë, morim pak ajrit pastër dhe bisedojmë diqka. Mu i dalim bre djali jam, po flasim edhe qitu. Bob, betimi... Që se gati harrova, e mora qitë letër, e kishin lanë qajtore. Qa letre kjo? Bob, non, motër vla, unë jo mirë, po e nisi këtë letër dherit e jo, ishala nuk vënohet shumë. Unë edhe një ave kryu shtrinë, kusht mundën e, hajde një më marrë prit me në shëherë të stacionit trenit. Fala, betimi. O, oh, ljumë jane, gjallë kë ka djalli. O, oh. Po gjallë pra, e qka ke kujtu? Mos nil një keqë. Bob në ka orë një zarë, ma herët në cilin ka shkru që betimin nuk është ma gjallë. Po, dikush në e ka që me qëllim ato. Edhe ka me morë vesh kush e ka që, edhe ka me paguaj shumë shtrejt. Ato kush ka mujt me bokit fashirë? Nuk i di, bre, Bob. Një pustjerër një ditë të pru një zorfin. Me siguria e ka nga tru, Petrit. Bre, dora ju thoft, ha? Bob, kusht të shoj për burgut? Roja erdhe ma qeli dherën, e më thaje i lirë. Kusht gjëmë nuk më kam vetë sanë. Mirë. Oj, qika jem. A, po ma ban një kafshat bukë. Po, Bob, po e shtroje, po hojmë krejt. As nas kem hunger. Hajt, qikaj.
shkoj lule. Se gjetë djolina? S'lash pun pa lyft, po s'kur mi parë shumë tofka. A kërkun sesha? Mu po ma mërmenja që është dikon. Ku bre bi? Te djoli Ademit, te Petriti. Ata kanë shështit mirë me zvete. Po unë e pash Ademin. I kalzohaj nuk pëtha kur gjumë. Nështë ta se ka ditë, bre babë. Paj, kish kalzu, bre. Ani, po shkoj edhe dejtë Ademi. Ju mëre, hajde hinë mrena, ha diqka edhe pusha. O, a për shesës për munesh? Nuk muje, ha, brast një kafshat bukë, po gjithë i liri. Po babre, na krejti na bo marak për i lirin. Po mu zemra po manin që i lirit gjallë është dikon. Shala, brabia, ja. Bob, hirmrana ti pusho se on po dal me lyp i lirin. Jo, jo, unë dal me lyp i lirin. Ti ri këtu me nonën tonë në shpi. Po është mirë me gjithë para se me ratere, mali është i madhë. Po, brabi. Duhet mi lajmru katunin, e me dal krejt, e mi lyp ku asht e ku mos asht. A diqka, hajde i në mrena, flasëm, që shpja bojna. Hajde. Hajde mësus, bre! A mundu një i? Erda ka dole sif. A vallohi mësus, nuk jam mirë, jom shurdu mësus. Bili me qit vesh, haj zur, ti jam sen s'pa njën, veç u shtima, u maruva. E, o mësus, që i ke pron këta thmi këtu? Sif, tu kisha lut diçka me ndimu. Aji mësus, veç mësum shtimi mësu. Aj, ti e dhe dzaj, me ko që mësaj, kësha mësu vetë. Sef, na kanë alun shkolla. E duhet me nimu me qute shpija bacit ade. Na kanë alu me dhe mek se na për jëmsojmë sim për patriotizm. Që. A hiç për ilona që shkolla? Hiç. Jo mërte, aj, ademi në gjë? Aj, ademi është buri fjallës, edhe që pa të dhamë? Kush, s'ko që ja luna tina? Po të përcjeli bre, po bre, po të udna bre, po nashe kush. Nuk ka veç leto, Sif. Heroj mi kënohet konga, ju trahtarve. Qashtu, mësës, qashtu, bol mirë e ki. Ngo një këtej. Po nisëm, edhe nëse shkën e sen ullës, unë ty t'abaj në shenjë. Ju thmija, mos rrëni tu, shkepnu sëtë moni. Po dalë o një herë, hajde mas me i. Thank you.
O, cufa! O, hajde lut! Kuj kam a tha dy kite mi? Kam shku në lavër. A, po ngrehin razia ta dy, aja? Se dy të paj prej për pasër në selon. Një me, ku ma sejfa vre? Sejfa so këto. Kje kjë mësusi me Don Zanca, mësusi i Katunit. I tha, apo ma përcjell udhën deri te Ademi, më zatejt në milici. E, kush i qoj? Sejfa dhe, vala me thonë drejt lut, bollo të të ke, i pryke vlad, edhe për të ike, veç e qoj. Aha, ani prosone po eci, ma si s'ko ka sejfa këtu po shkoj. Ani. Natën e mirë e baftuf. Natën e mirë, lut, udha e marë. Tu janë dyrët e Ademit. Hasun ke po, hasun gje. Natën e mirë. Besa kuft, natën e mirë, falendit, shumë. Hajtë tësë, natën e mirë. Natën e mirë. O, Ademo! O, Adem! Dimroma. Dimroma. A për më një obat? Po t'jush jo mësus. Hajde, birit një mrena. Hajde. Baci Adem. Nuk di se si të falenderoj për këndim që në këtë dhëndë. O, mësus, nuk ki nevoj me në falenderu, se ton kemi obligim me shkollu brezat. E ty halal të koftë që ke marrë këtë vendim, me vazhdu mësimin. E kemi dhe në një djallë të vogël të ti, pa i gjyna hëm vjepiti gjithë ditën të e në prabar. Ashtë ti këfjeltë. I ka ga për dritit. E di se ki me pas shtirë, se kanë me të përcjela ta qena, ka do që shkojsh, po s'kena me lonë ty. Asë më se bo më gabet mësus, të henë e armja jonë, shikoj se të pafajshëm janë, ha? Të henë bota jonë. Njërësimi ka fillu me ulik gjitha antë mësus. Më spekon ta bota zhdukët. Petrit, ti nxerë gjevaher prej goje gjithë monë kur fletë. I kënë gjo babes. Rënafsh, mësus. Na dojna me dalë se mos të pengojnë. Ju, nuk na pengoni. Kam qef me njënë i vjersh prej këtë në nxancave. Me gjithë qef, po. Shqipun, a do me në recitu një vjërë pësusit? Po, pësus. Hajde, veç në kom, qashtë të qosh. Shkolla ime, sa me qafu në shkoj, unë në shkollën time, me thujësin e dëgjoj ku në jetë mesime. Kur shkoj në shtepi? Kur shkoj në shtepi, mbushru plët gëzime, me ndja mu mëri vetëm të shkolla ime. Të ljumë! Po, dhe dikush tjetër, unë kisha thonë bashkimi, me në thonë një vjesh, bashkim? Po. Dhe me në thonë? Po, mësës. Hajde. Jam një djallë kosovar, por me gjak shqiptar. Amanet nga kanë lënë të paret, një fjamur këmtar. Shumë një natë vështirë e kam kalu bre nanë, se më kanë orë në andër të paret tanë mbronë. Të ljumë, bashkim. Unë e dalë. Jo, jo, babë. Jo, unë e dalë, prejtë.
Që qeni ju në portu i kështu, a? Ti, patriote, po më shef njerëzit këtu që po lip shteti. Ti së nëm kalëzër mu, kënde shti ju në mërana? Musafir ja ban gji. Ade, zovi mësusa. Po thirë mësusin, odë ma jashtë. Sko që do ty mësusi. Dorën temë dhe në besë temë është. Bole e ka koja kajem. Po thirë mësusin me dalë jashtë, ili po qelë rrugën me hina me bastis mërëna. Hajde prova e! O djali, shumë kena i të burgë. Budi miran edhe po qelë rrugën. Muni me hi vesh nëse kalonin në trupin të mdekun në ryshe jo. Jeli ve, zna që tako, a? Hajde, kapeni. Ku? Hajde. Hej, hej! Shumë! Qoti bret! Qoti bret! Qoti! Posli bret! Shumëri durke ke hino bërë tem. Hej! A e dini që i lirohën e unë era? A? A e din? Qka keni mërë që e keni zapua borin tem? Ma keni bo shpinë si stanit? Mijo, ti sot ke dalë pe i burgit me në regjenjen tem. Ja sam dao në regjenje ti me dalë. Edhe me një erë po lazron, a? Me ty kina punë ma vonë. A ti uqitele. Do që mamu. Për mësë me nëzirë të lashe, ndohet me shku deri në stacion. Se këta s'kanë që ka me më bëhë këta. Vetëm unë dhe shpirtin më më marë. O mësus, jenë besën teme. Edhe shpinë krejtë nërzofshin ti nuk i më vdërzu. E di bacë, që jenë besën dhe nderen tone, po nuk kam qare për pashku me ta. Mësë me nëzirë të lashe ma shumë. Se këta me mpreje, me mgri, nuk kanë që ka nabojnë dhe nuk mujnë me nëndalë, idealin për shkallim. Amanet, mos mi ljeni fmit, pa mësus, se këta mujnë me marë, me mqunë stacion, pos mujnë me nëndalë idealin për shkallim e edukim brezave të në tashën. O mësus, besën e Zotit për të jepi, se fmin nuk kena me ljo për shkollë, sa t'jemi gjallë. Mos lebret Petret, Petret mos ka po me asë një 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 Ka dalë more! Dalë more! Une nuk po kalzon ku kina gjetë mësusin. Ali dhe ju po rini urt, a? Gokri isha pa thamë. Boni e prekt mësusin. Kri stacioni ka mjaftjek. Petrite, kenajt gjatë u burë. Po rini urt, miran dhe po punon me dërzhava. Kovë nevoja ko me shku prap më borke. Një sen ka më mejtë pengë, ti ki më mejtë. Dilni peja borrit, edhe mos gaboni me prek me dorë, mësusin. Kajtë, bëjshë, bëjshë. Shpionat në kanë bërë. E mas pari duhet mi vra shpionat, e tani mi vrata. A, bre, bob. E ronë me ta marë njerin besë. Nësë marë anë më shumë, djali jam. Shpirë po më dhime në fatmi.